Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi në bashkëpunim me Qendrën Konsumatori Shqiptar kanë zhvilluar një takim pune me organizatat e shoqërisë civile në Durrës, me qëllim prezantimin e punës së komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi përgjatë viteve, si dhe aktivitetin përgjatë këtij viti pandemik. Në fokus të takimit ishte njëja shoqërisë civile që operon në Durrës me ndryshimet dhe rrisitë e ligjit për mbrojtje nga diskriminimi, si dhe mundësitë për tu ankuar pranë këtij institucioni pa anashkaluar rastet praktike dhe efektet e vendimeve. Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi Robert Gajda tha për Adrian se ky takim shërben për të ndërtuar ura komunikimi dhe bashkëpunimi. Kjo është një takim me organizatat e shoqërisë civile që janë aty në mbrojtje drejtave të njerëzit. Është në kuadër të interesit të institucionit komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi që të takohet me organizatat e shoqërisë civile në nivel lokal, pasi aty ndjejmë që ka më shumë nevojë për komunikim, për bashkëpunim, për ekspozim të cënimit të drejtave të njerëzit, por edhe të rasteve diskriminimit apo cënimit parimit parazisë. Takimi sotëm është edhe për të ndërtuar ura komunikimi dhe bashkëpunimi në organizatat e qytetit të Durrësit, dhe për të parë pastaj në të ardhmen një bashkëpunim më të ngushtë dhe më të frytshëm për mbrojtjen e drejtave të njeriut. Detyra kryesore e komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi është të garantojë zbatimin e ligjit duke promovuar edhe parimin e barazisë. Komisioneri ka shumë detyra, po detyra kryesore është që të garantojë zbatimin e ligjit për mbrojtje nga diskriminimi dhe gjitha ligjeve tjera që parashikojnë mos diskriminimin. Pra të bëjt mundur që të ulë sa më shumë diskriminimin shoqëri dhe të promovoj parimin e barazisë. Në vendin tonë ka shumë grupe shoqërori që diskriminohen, veçanërisht shtresat vulnerabël, shpreh zoti Gajda. Jemi në nivel të ulët zbatimi, na rezultojnë që ka shumë grupe shoqërore cilat diskriminohen shoqërinë tonë, sidomos grupet më të pamundura ekonomikisht. Kështu që ky është dhe interesi ditës sotme që ne të kemi një komunikim me organizatat dhe pastaj të shikojmë në të ardhmen se si mund të ekspozojmë sa më shumë situata diskriminimi që të mundohemi pastaj të japim zgjidhje efektive atyre. Aktiviteti u zhvillua me një numër të kufizuar pjesëmarrësish në respektim të masave anti-Covid-19.